Të mësojmë t'i psalim Zotit. Emision muzikor i përgatitur dhe moderuar nga Theodor Peci. Përshëndetje të dashur dëgjues, muzik dashës të radios Ngjallja. Dhe të gjithë ju, admirues të muzikës tonë bizantine. Në emisionin e kaluar, mësuam shkurtoren e Theofanis, ti u shfaqe me lavdi në tingull të katërt. Si pas fragmenteve të Ungjillit, kur Zoti ynë Jezu Krisht mbushi 30 vjeç, Joan Pararendësi, i biri i Zakarias dhe i Elisabetës, pagëzori i zgjedhur, i cili ishte 6 muaj më i madh se Krishti, jetonte në shkretëtir si asket, duke predikuar pagëzimin e pendimit. Ishte pikërisht shen Joani që pagëzoi Isuin në lumin Jordan. Në kohën e pagëzimit, shpirti i shenjtë zbriti nga qielli në formën e një pëllumbi, mbi Isuin, dhe në të njëjtën kohë u dëgjua një zë nga qielli që thoshte: "Ky është biri im i dashur, në të cilin jam i kënaqur." Pikërisht Theofania përbën shfaqjen e Trinisë së Shenjtë. Për ata të cilët nuk patën mundësi të ndiqnin emisionin e kaluar, le të dëgjojmë edhe një herë këtë himn. Ne ti u shfaqe me lavdi në të rëbotën, edhe drita jote sot na u shënua me çudi. Pra të imnoj më plot me kuptim, erdhe u duke o drite pa frueshme. Në emisionin e sotëm, do të mësojmë troparin e odës së parë të zbritësoreve atë Theofanis, Eteri dhe e thau fare detin në tingull të dytë eso. Imnografia e festës së Theofanis ka një bukuri të pak krahasueshme. Ajo përfshin veprat e imnografëve më të famshëm dhe më të lashtë. Në kanonin e parë, në të cilën përfshihet dhe himni që do të mësojmë sot, është një poezi e peshkopit Kozma Majumas në tingull të dytë. Temat e çdo ode kombinohen në mënyrë të mrekullueshme me temën e festës, pra kalimi i detit të kuq dhe shpëtimi i njerëzve përmes ujit, mbështetja e anës së porulur nga Zoti i plot fuqishëm dhe shtypja e dragojt në ujin e pagëzimit, zëri profetik i Abakumit dhe zëri pagëzorit që bërtet në shkretëtir, predikimi paqësor i Isaias dhe vepra shpëtimtare për Adamin e paqëbërësit Krisht në Jordan, vajtimi plot pikëllim i Jonait dhe predikimi për pendim i Pararendësit, vesa e furës së Babilonis, zjarri jo material që veproi në valët e Jordanit dhe himnologjia e nënës së të pagëzuarit. E gjithë kjo, dhjata e vjetër dhe e re, tipi dhe e vërteta, janë të ndërthurura në një bashkim të mbinatyrshëm. Zbritësoret janë himne të kishës së krishterë ortodokse, që psalen gjatë shërbesës së mëngjezores. Prej ardhja e tyre, vjen nga fakti se në kote vjetra, psaltët zbrisnin nga fronet e tyre dhe këndonin këto himne në mes të kishës. Kjo tradite vjetër pra këndimi i zbritësoreve në mes të tempullit sot është shtukur. Zbritësori janë hirmës edhe kanoneve të festave zotërore dhe hyjlindësore. Nëse psalit i gjithë kanoni, atëherë në fund të çdo ode, irmos i psalit sërish si zbritësore. Nëse nuk psalit i gjithë kanoni,
Atëherë zbritësolim psalen të gjitha së bashku, pasi të lexohet sinaksarin. Nëse nuk kemi të një shërbese kremtuese, atëherë mund të hiqen të gjitha odat përveç dy të fundit. Oda e 8, e cila këndohet pas sinaksarit, dhe oda e 9, e cila psalet pas madhërimeve të ylinses. Zbritësoret ndajnë në dy loje përsa i përket melodis. Në zbritësoret e shpejta, të quajtura irmologjike të shpejta, dhe në zbritësoret e ngadalta ose irmologjike të ngadalta. Të gjitha zbritësoret janë përfshirë në një libër të veçantë, me shkrim muzikor bizantin të quajtur irmologjo. Në traditën e sotme muzikore, përdorim zbritësoret e ngadalta nga Petro Peloponezi dhe ato të shpejta nga studenti i Petro i Bizantit, të cilat më pas u përpunuan nga Ioan Protopsalti. Për para se të mësojmë pjesën e sotme muzikore, le të lexojmë tekstin poetik të saj. Eteri e tha u fare detin, dhe në tokë të thatë, ata i shpuri, dhe me valët i përmbyti kundër shtarët, Zoti madh, i fuqishmi luftëve, nderë dhe lavdimë ty. Le ta dëgjojmë edhe njëherë tekstin poetik të këtij himni nga fillimi deri në fund. Eteri e tha u fare detin, dhe në tokë të thatë, ata i shpuri, dhe me valët i përmbyti kundër shtarët, Zoti madh, i fuqishmi luftëve, nderë dhe lavdimë ty. Për para se të mësojmë pjesën e sotme muzikore, do të duhet të kemi parasysh faktin se të këndosh nuk do të thotë thjesht të formosh disa tinguj, por këndimi është një gjuhë muzikore që ka gramatikën, shenjat dhe rregullat e saj. Meqense mësimi ynë është i formës praktike, dhe ne thjesht mësojmë të psalim Zotit nëpërmjet dëgjimit, do të duhet të jemi të kujdesshëm dhe të respektojmë disa prej kërkesave kryesore gjatë këndimit. Së pari të qëndrojmë drejt, të lirshëm dhe me trupin pa kontraktime. Së dyti, të shqiptojmë sakt dhe pastër tekstin poetik, duke pasur një diksion të pastër dhe të qartë të fjalëve. Së treti, të ekzekutojmë sakt vijën melodike, e cila përbëhet nga tinguj të ulët, të lartë, të gjatë apo të shkurtër, brenda një tempi të shpejt, të ngadalt ose shumë të ngadalt, duke i dhënë pjesës karakterin përkatës. Përgjithsisht, himnet tona ka një karakter të dyfisht, si që është ajo ndjenja shpirtërore e harmolibit pra e gëzim hidhërimit. Dhe së katërti nevojitet interpretimi me ndjenjë i himneve, duke përjetuar mesazhet e mëdha teologjike dhe shpirtërore që ato përcjellin. Le të dëgjojmë odën e parë nga zbritësoret e Theofanis, Eteri dhe tha u fare detin në tingull të dytë eso nga nota V. Ne Zoti madh, i fuqishmi luftë bender dhe lavdimë ty. Le ta dëgjojmë edhe njëherë të psalur të gjithë himnin nga fillimi deri në fund. Eteri e thau fare detin, dhe në tokë të thatë ata i shpuri, dhe me falët i përmbyti kundër shtarët, Zoti madh, i fuqishmi luftë bender dhe lavdimë ty. Për
ta përvetësuar më mirë himnin që kemi përzjedhur për sot të dashur dëgjues të Radios Ngjallja. Le të fillojmë ta mësojmë frazë pas fraze. Prandaj le të fillojmë me frazën e parë. Eteri dhe e thau fare detin. Eteri e thau fare detin. Le ta përsërisim edhe njerë këtë frazë. Eteri e thau fare detin. Më pas le të dëgjojmë frazën tjetër. Dhe në tokë të that, ata i shpuri. Dhe në tokë të that, ata i shpuri. Le ta dëgjojmë edhe njerë këtë frazë. Dhe në tokë të that, ata i shpuri. Fraza pasuese, dhe me falët i përmbyti kundërshtarët. Dhe me falët i përmbyti kundërshtarët. Le ta dëgjojmë edhe njerë këtë frazë. Dhe me falët i përmbyti kundërshtarët. Fraza tjetër, Zoti i madh. Zoti i madh. Le ta dëgjojmë edhe njerë këtë frazë. Zoti i madh. Më pas kemi frazën e parafundit të këtij himni, i fuqishëm i luftëve. I fuqishëm i luftëve. Le ta dëgjojmë edhe njerë këtë frazë. I fuqishëm i luftëve. Dhe më pas kemi frazën përmbyllëse të këtij himni, nder dhe lavdim më ty. Nder dhe lavdim më ty. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë. Nder dhe lavdim më ty. Për ta përvetësuar më mirë këtë himn, le ta dëgjojmë edhe një herë të plot. Ne eteri e thau fare detin, dhe në tokë të that ata i shpuri, dhe me falët i përmbyti kundërshtarët. Zoti madh, i fuqishëm i luftëve, nder dhe lavdim më ty. Ky pra ishte himni që kishim përgatitur për ju, dëgjues muzikdashës të Radios Ngjallja. Shpresoj ta keni mësuar sado pak edhe pse brenda këtij intervali të shkurtër kohor. Nëse dëshironi ta përvetësoni edhe më mirë këtë himn ose himnet e mëparshme, mund të nëndishni në kanalin e YouTube tek profili i Radio Ngjallja dhe konkretisht në playlistën me emrin e emisionit ton të mësojmë të psalim Zotit. Ky pra ishte edhe emisioni për sot. Miru të gjofshim në emisionet e ardhshme. Dëgjuat emisionin të mësojmë ti psalim Zotit.